Studimi i organizatës së Bashku për Jetën thotë që me gjithë deklaratat e qeverisë së sektorit shëndetësor ka marrë fundet mjaftueshme për të përballuar pandeminë, në fakt janë marrë pak mbi 24 milion euro, të cilat shkuan për shpenzime operative dhe për investime kapitale. Afro 60% e fondeve shkuan direkt për njerëz të infektuar dhe pagat stafit mjekësor, ndërsa pjesa tjetër shkuan për shpenzime operative. Ashtu si gjithë shtetet e tjera, edhe shqiptarët po presin vaksinën anti-Covid, por vëzhguesit thonë se ndërkohë masat mbrojtje të tyre janë ende të pakta. Por ndërkohë që jemi në pritje të vaksinës, sigurisht që popullata shqiptare në përgjithësi, sistemi shëndetësor në veçantë vazhdon që të përballet me sfidat që na vijnë nga ky armik i padukshëm. Sa i takon popullatës, duket që ka një ulje të vëmendjes ndaj masave mbrojtëse, në një vëzhgim në rrugët e Tiranës duket që tashmë qytetarët po i zbatojnë gjithnjë edhe më pak masat mbrojtëse, qoftë edhe nga mënyra e mbajtjes së maskës. Sistemi shëndetësor vazhdon të jetë i mbingarkuar nga numri i madh i infektimeve të reja. Spitalet kushtuar COVID-19 deri tani kanë përballuar situatën, vlerëson studimi, por në rast të rritjes pacientëve, kapacitetet profesionale të mjekëve dhe infermierëve, ato të shpëtimit të jetës, frymarrjes, pajisjet e ventilimit dhe aspiratorët janë shumë të ulta në numër për të përballuar situatën. Pesha më e madhe e punës dhe përgjegjësisë për COVID-19 ju ngarkua spitaleve të kryeqytetit. Përqendrimi i trajtimit të COVID-19 vetëm në Tiranë, patjetër që ka sjellë problematika për shumë sëmundje, veçanërisht për shumë pacientë, veçanërisht për pacientët të cilët trajtimin e kanë marrë vetëm në QSUT, pak si ka edhe shërbime të centralizuara siç është rasti i hemofilisë, talasemisë, HIV-it apo sëmundje të tjera kronike. Tani që numri i njerëzve të infektuar po rritet me shpejtësi, nuk shihen dezinfektime të hapësirave publike, qendra tregtare, stacionet autobusve, oborët e shkollave, vende që mund të jenë burim infeksionit. Gjithashtu nuk ka veprime në lidhje me kontrollin e ndotjes së ajrit. Spitalet e Tiranës morën në periudhën janar-shtator të këtij viti fonde sa gjysma e shumave të planifikuara për të shpërndarë në të gjitha spitalet rajonale të vendit, por bare trajtimi të pandemisë mbeti në Tiranë. Pra fondet nuk shkojnë në proporcion të drejtë me rritjen e numrit pacientëve të infektuar, por ndjekin ende një planifikim historik të ndarjes buxhetit sipas rajoneve. Autorët e studimit mendojnë se tashmë duhen fuqizuar spitalet rajonale për të mjekuar më mirë, më shpejt dhe më lirë për nga kostot. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale duhet të konsiderojë tashmë faktin për të vënë në funksion spitalet rajonale. Spitalet rajonale do të ishin një lehtësi shumë e madhe për menaxhimin e situatës së COVID-19, përveç se do ishte shumë kosto efektive. Vendosja në funksion të menaxhimit të situatës së COVID-19 të spitaleve rajonale përmes investimeve të sado minimale do të ishte kosto eficiente nga ana e menaxhimit të financiar, por edhe të burimeve njerëzore. Studimi vlerëson se qysh përpara shpërthimit të COVID-19, sistemi shëndetësor shqiptar u përball me vështirësi kritike në financimin dhe ofrimin e shërbimeve. Kostot për frym për sistemin janë dukshëm më të ulta se mesatarja e Bashkimit Evropian dhe mënyra se si shpenzohet financimi i pagat është jo efikas ose në kundërshtim me profilin e sëmundshmërisë në rajon. Studimi vren gjithashtu se fondet për veprimet parandaluese për të mbrojtur popullatën nga infektimi janë lënë pas dore dhe gjithçka ka mbetur vetëm në këshillimet publike për mbajtjen e maskave, larjen e duarve apo ruajtjen e distancës shoqërore. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.